Shëndetit e tonë nga zemra King Rasim këtu. Dhe me thonë, ekstra kitë reklam, hej, që e të po mrena, vlo? Po që të jashtë të vlo, ja, që të jashtë, të ku, hajde, hej, që është të vlo? Po të ja për mrena, të më thilë me nejta që. Hajde vlo, se ishte njëmi që atje të të shkrumë. Pas pori, të përshëndeti nga zemra, dhe me thonë, King Rasim. Me njef kush e mëni. Po, mërë që që Kjo King Rasim, po e ko, po e ko, hajde ko. Hajde shko. A është ky numri i vërtet? Po, Hajde shko kësi që numri i vërtet është i centralës i centralës. Minen. Dhe me thonë, kofshi koti kush rast vdekje, Po, duhet me thirë ty, po. edhe ti lajmërohesh Lajmërohet centrala, numri i atë centralës. centralës. Po, Centrala thirë ty me shku me morë dhe me Po. shku për Kosovë. po. Në krejt Evropën qarkullon. Krejt Evropën, Në krejt Evropën qarkullon. edhe në Hënëvera, Hanover, Hamburg, krejt Evropën. e në Francë, Francë, Belgjik, Belgjik, Suedi, po. Danimar, krejt Evropën. Përmja, Krejt Evropën. edhe me thonë edhe herë që numri i telefonit, ata që keni nevojë, si ju lutëm thirrne. Lo, kjo është një diçka shumë e mirë që ka shqiptar, trut zoti, unë për jetë, s'kisha mujt me hi këtë kerr me vozitë xhenaze, sot tu na jem të shty hallat ku. Ditën e mirë, kalofsh Ditën e mirë, mirë, ke kalofsh grasim, mirë. hajde, çus. Çus. Ku ku nom çfarë të ka ky?